Majli, dy të fjalë për shpalljen e deklaratës kushtetuese të vitit 1990 para Parlamentit të Kosovës. Shënë që ju vetë thatë që kanë kalu 28 vjetë, por për ne, do të thotë pjesëmarrësit e mbledhjes së Dykorrikut, ende janë gjalla emocionet për atë ditë vështirë që jashtë kuvendit Kosovës, para dyrëve në vërtet, kuvendi mbajti mbledhjen edhe shpalli deklaratën kushtetuese, me qënë se njësit policore atëherë federative kishin mbyllë salën gjitha dyrët me urdhë kuvendit të kryetarit të Bozhovic atëherë. Sot nga ka pritë kryetari Veseli, si gjithherë për ta shënu datën, e cila unë konsideroj se është me rëndësi të veçantë për historinë e re të Kosovës. A të kalojmë të rëndësia historike, kaluan 28 vjetë, që ka mbetë histori e kësaj ngjarje me rëndësi? Shqoni, mos harroni periudhën para Dykorrikut, do të thotë, ka ndodhur ngjarje shumë të rëndësishme. Është unifiku faktori shqiptar, janë krijuar partitë e reja politike, Akademia e Shkencave kishte dalë me një deklaratë mbi pozitën e Kosovës dhe shqiptarëve, dhe si rezultati krejt këtyne, me Dykorrik kuvendi i Kosovës nxerri deklaratën kushtetuese. Deklaratën kushtetuese, tekstin, dhe me thonë bazik, e ka bo indjeri Gazmen Zajmi, dhe mandej i është dhënë forma e një akti juridik kushtetus, do të tëtë. Atëherë, cilë është rëndësia juridike e deklaratës kushtetus? Shqoni, deklarata kushtetus është një filim për mes së cilës Shqiptarët e Kosovës kanë tregu se dojnë të kenë shtetë pamvarën dhe sovranë. Natyrisht nuk është thonë ajo direkt, por aktet që kanë pasu ma vonë, si që është mbledhja e shtatorit ku nxerë kushtetuta e Republikës Kosovës, referendumi i vitit 91, kanë qenë një kontinuitet i ndërtimit kushtetus juridik i shtetit rritë Kosovës për atë sa kanë leju rëthonat në atë ko. Ma vonë ju e dini dhe shqyqus të din, kanë dodhen rezistenca, thuja 10 vjeqare, jo e dhënshme lufta qlirimtare e Kosovës dhe në fund pambarësia, por unë kujtoj që bazament që i përket rafshit kushtetus juridik për krejt ata që kemi sot është deklarata kushtetuse dhe kushtetuta e Republikës Kosovës. Dhe për fundi, jemi 28 vjetë pas shpallës kaj deklarati. Si i vlerësoni zhvillimet politike deri tash dhe a mendoni se maneti juaj i deputetëve të atëhershëm veç ka dhënë frutë? Shqoni, kur e kemi nxerë deklaratën e Dykorrikut, ka qenë një situatë veçantë dhe shumë e rëzikshme, pa dituna, nuk po flasë rëzik individual, por rëzik për popullin e Kosovës. Unë kujtoj që edhe sot jemi me një fazë shumë delikate të zhvillimit tonë, duke morë parasysh se për kundër faktit që në kanë njoftë mbi 178 shtete, pse kemi raportet mira me faktorin ndërkombëtar, NATO-n dhe Bashkimin Evropian, me gjithat nuk e kemi regullu raportet me Serbinë dhe ajo vazhdojnë në njërë permanente, do të të aminoj ndërtimin shtetësis Kosovës në tërhek nga vëmendja për rritjen e ekonomisë e tjera, në detyron të miremi me qashtje të cilat faktikisht frenojnë zhvillimin e Kosovës. Tash, do me thonë, është një situatë shumë delikate kur pëndëgjojmë që Bashkimi Evropian dhe komunitetin ndërkombëtar kërkojnë që të arrijet një marveshje finale. Unë them që vitin 1990 kemi qenë të fort dhe i kemi arrit objektivat tonë se kemi qenë absolutisht të unifikum rrëth një ideje dhe rrëth një të qëllimi për Kosovën, shtetë sovran dhe pëmvarën. Kam përshtype që edhe tash në vynë një uniteti tilë për ta kalu edhe këtë sfit që është jashtë zakonisht me rëndësi për ardhmanin e Kosovës dhe të popullit saj. Faleminderit. Faleminderit. Ndoqët bisedën me ish-kryetarin e kuvendit Kosovës, zotin Ilaz Ramajdi.